12 vjetë kemi kaluar në emigracion. Punova ndej, marrëm eksperiencë, e punova në këtë fushë, fushën shqiptare dhe e pamë të arsyeshme që kemi të angrimin të tej. Punën për të kthyer, për të hapur më tej punën këtu në Shqipëri. E bëjmë kontrata me fermerët, u japim farat, farat i mbledhin vetë nga Italia, u japim farat, fermerët e vendit, zonës tej pasaj, bëjmë fidanët, e mbjellim në fushë, kryesisht me prodhim e fushën. Një pjesë e këtyre e kalojmë në Itali, punojmë me specin djegës dhe me specin kapit kuqe që punojmë me eksportin. Se tani kemi filluar dhe me specat e bardhat. Tani është fillimi i sezonit të themi, po kur fillon që vjen punë në gusht, shtator dhe tetor, kemi detyruar marrim edhe deri në 20 deri në 30 shtator.